Jo, si po qiri këto. 0% është ajo. 0% ujit. Kukës 20%, korsh 30% gatshëm për të ikur, Gjirokastër 33%, Fier 12%, Elbasan 10%, Durrës 3%, Dibër 5%, Berat 30%. Pra deri tani nga që po shohun këtu, numrin më të madh e ka për momentin e ka Shkodra dhe Gjirokastra. Shkodra, Gjirokastra, Vlora dhe Beratin. Ndërkohë që nëse do i jepim mundësia, numrin më të madh e ka Kuksit, 80%, po do i jepim mundësia do t'iknin. Pastaj ka Vlora 53%, Tirana 52%, Shkodra 50%, Lezhë 50%, Kuksi 80%, Korça 64%, Gjirokastra 40%, Fieri 68%, 55% Elbasani, 57% Durrësi, 25% Dibra dhe 50% Berati. Pak a shumë vërtitet tek 50% që hiq Kuksin që ka fluturuar në këtë mes. Ka në gjë apo kjo është normale? Po tash në këtë pikë. Ajo që të bën përshtypje është që Dibra nuk do të largohet. Në Kukës 15 veta janë intervistuar. Sa? Në Kukës janë intervistuar gjithsej sipas studimit 15 veta. Pra, ky rezultat ka dalë në bazë të 15 vetave. Në një kohë që në Kukës ja ka shoqë në Kukës tani ka. Sondazhet me 1000 veta bën sample për po ju po ju po ndalon po bëni 1000 veta bën CNN-i për 300 milion amerikan. Po ju po bëni për 15 po merrni për 300 mijë që janë në Kukës 15 dhe po thoni për 100. Po mund të thuash 50% kur ke parë 15. Jo, s'bëjmë kështu. Po si bëhet sondazhi? Materialet dëshira, s'ka gjë. Nuk bëhet kështu. Nuk ke përgjegjësi për dëshirat e tyre. Jo, jo, po diskutoj fenomenin, dhe fenomeni është një diçka. Do ta diskutosh në bazë të shifrave fenomenit. Tirana e ka më të ulët më sa shumë, po. E para pse... Po, e ka më të ulët sepse janë parë edhe më shumë mjek. Dhe do duke rritur numrin të intervistuarve, po të bie numri i... po të bëje përqindja. Apo të ndryshon rezultatet. Tirana ka dhe numrin më të matë mjekve, merë në bastë të populatës. Po, pra, po. Po? Po, sepse nga nëmbi njemi mjek, që në marë gati 500 Tiranë. E para pse mjekët po vrapojnë drejtë Gjermanisë, është nxitja pozitive.